Ne bëm një analizë të situatës politike, dhe pse situatën politike kemi analizu gjatë ko, mendoj që kemi qenë konsistent në vazhdimësi prej 2020-ës deri më tani, me gjithë bashkë veprimtarët deri më tani. Kemi bërë gjithë shka, kemi dhënë nga vetë vetja, për ta rikthy bashkimin demokratik për integrim në ajo që ka qenë program, ajo që ka qenë ideale, ajo që ka qenë, domethënë, zotime para votuesit shqiptar. Intuita na ka folë që nuk është në rrugë të drejtë, e ka humbur rrugën bashkimi demokratik për integrim, po për qenë sinqert, as ne vetë, domethënë, që kemi bërë këto analiza, që kemi qenë pjesë e subjektit prej themelimit, nuk e kemi mendu që ka shku kaq lart. Puna, dhe sot askush më nuk bën pyetjen pse ka një ekzekutiv të ktill. I qarta, dhe më thonë, shumë qarta ka, pse BD-ja ka një ekzekutiv në krye me zotin grupi të ktill, sepse është një ekzekutiv i cili ka harru programin, ka harru zotime, dhe më thonë, që janë dhënën, realizimi është pothuajse 2-3%, edhe shifët që mendjen nuk e kam pas aty, mendjen e kam pas diku tjetër, dhe prandajnë këto rezultate dhe këto efekte që dalin, me kaq pushtet formal që s'kam pas shqiptarët në Maqedoni asnjëherë, me kaq pak efekt, dhe sot më është shumë e qartë. Ne jemi mundu, dhe më thonë, që të bëjmë një kryesi qendrore e kompromisit, ta rikthejmë debatin aty, u mundu me qasjen tonë, përvojen tonë profesionale, që të bëjmë një revizion dhe raportit të qeverisë, dhe kur pritej dhe më tonë që të bëhet balafaqimi i raportit dhe revizionit, u anullum ledhja, ne lëshum ledhen, dhëmë edhe një mundësi, shpikëm me një ide kreative për të bëhë fraksion mërënda bashkimit demokratik për integrim, me që pretendojmë të shkojmë në Europë, fjallën plot e kemi, gojën plot dhe më tonë e kemi me vlera europiane, ne dhëmë një propozim pra fraksionin si vlerë e shtuar e BDI si vlerë europiane. Mirë po fatkecisht u pa që BDI-ja është e kapur, BDI-ja nuk e pranoj asë qështjen e fraksionit, dhe gjitha ta që patën mendimin ndryshe, gjitha ta që patën guximin për të ngritë zërin, atë që e komunikon me votusin, me qytetarin, u diferencu si në kohën e monizmit, u shkarkun nga pozicionet qeveritare, pozicionet partijake, dhe u rumbullaksu me cirkun, e zgjedhjeve të kryetarëve të ri degëve, dhe me këtë domethënë u mbyll krejtësisht Bashkimi Demokratik për Integrim për strukturat, për themeluesit, për ato të cilët kontribuesit, dhe ne sot konstatum që dëshira e tyre ishtë na përjashtojnë krejtësisht, dhe ne miratum këtë, domethënë që jemi të përjashtuar nga Bashkimi Demokratik për Integrim, këtu publikisht e them që japim dorëheqjen nga gjitha pozicionet, prej nën kryetarit partis, e dërit të kantari këshillit, qëndror, degës, këshilla vendor, dhe me realitetin e ri, konstatum që janë shterë gjitha mundësit për të funksionu dhe të kontribu më brenda Bashkimi Demokratik për Integrim. Pra ndaj, ne vendosëm që mos shkojmë në shtëpi, po të bëjmë levizjen e re politike, levizjen e re demokratike, duke ju bo apel të gjithë intelektualve, duke i bo apel të gjithë atyre që duen të kontribuojnë, të gjithë atyre cilët e kërkojnë votën dhe duen të jenë shërbetor i qytetarit, i interesit qytetar, deran qelë dhe e kenë në levizjen e rejt demokratike, dhe ne nuk po i defaktorizojmë shqiptarët, për kundrazi, ne, në më thonë, është rasti par historik, ku për bindje dalim nga qeveria në opozit. Po nuk dalim sa për dalë, ne duhem të japim kontributin për të faktorizu votën shqiptare, për të unifiku opozitën shqiptare, për të bo program dhe platform për qytetarin shqiptar, opozitar të paknaqur, dhe për të sfidu, dhe me thonë, këtë keqe e cila është në Republikën e Maqedonisë. Prandaj, këto janë konkluzionet, ne dhe vazhdojmë aktivitetet tona, kemi zjedhë 13 gushtin për ditën solemne, të themelimit formal zyrtar të subjektit të ri, i cili do jetë lëvizje politike, i hapun për antarësinë e BDI-së, për antarin e sinqertë të Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe për gjithat të tjerat të cilët duhet të kontribuojnë për vlerat e qytetarit shqiptar, për një standart më të mirë, për lëvizjen e çështës shqiptare,
dhe për faktorizimin e votës shqiptare.